Ditën e djeshme në mbar vendin u zhvilluan zgjedhjet e brendshme të Partisë Demokratike. Në garë për të kryesuar këtë subjekt politik ishin 4 kandidatë: Fatbard Kadili, Edit Harxhi, Agron Sheaj dhe Lulzim Basha. Për të pretendimeve të tre prej tyre, këtë zgjedhje nuk sollën asnjë surprizë dhe në krye të Partisë Demokratike u rikonfirmua Lulzim Basha. Për qarkun Durrës, votat u ndan. 2166 për Lulzim Bashën, 386 për Agron Sheaj, 77 për Edit Harxhin dhe 34 për Fatbard Kadili. Tërkaq, në qytetin e Durrësit kishin të drejtë vote 2970 anëtarë, por janë bërë pjesë e procesit ditën e djeshme 1608 prej tyre. Në Selim Blu ishin ngritur 200 votimi. Rezultatet për secilën në përfundim të procesit janë: në qyrën e parë të votimit morën pjesë 897 votues. 2 vota u shpallën të pavlefshme, ndërsa votuan 725 për Lulzim Bashën, 132 për Agron Shehajn, 23 për Edit Harxhin dhe 15 për Fatbard Kadilin. Ndërsa në qendrën numër 2 të votimit morën pjesë 711 votues, nga të cilët 1 votë u shpallë pavlefshme, 541 shkuan për Lulzim Bashën, 138 për Agron Shehajn, 16 për Fatbard Kadilin dhe 15 për Edit Harxhin. Ndërkohë, para ditën e sotme, selia blu e qytetit bregdetar ka qëndruar mbyllur si për të rimarë vetëm pas një dite të ngjeshur, siç ishte ajo djeshmja ku votua për kryetarin e këtij subjekti politik.